Ju përshëndes shikues të ekranit të Premium Channel. Jemi së bashku me ofertën e Dites në dritaren tonë të komunikimit, ku si gjithë një njihemi me resortet më në zëtë momentit dhe prezentojmë përpara jush destinacionet më të bukura të mundshme për të kaluar kështu pushimet tuaja. Jemi ende në muajin maj, por duket se pushimet kanë filluar të zgjojnë dëshirën tonë për shkak të temperaturave të larta, por njëkohësisht edhe ofertave promocionale që vastur operator ka sjell për të gjithë klientët dhe miqtë e tij besnik në mënyrë që të shijojnë pushimet edhe më herë sesa të filloj zyrtarisht sezoni veror. Sot do të nisemi nga Tirana drejt Antalias me një charter tejet komod në një fluturim që zgjat vetëm 1 orë 20 minuta për të vizituar një nga zonat më të bukura dhe një nga qytetet më interesante të mundshme të gjithë zonës së Antalias. Bëhet fjalë për Alanian, do të pozicionohemi atje për të pushuar në një resort me 5 yje i cili premton të sjell cilësinë më të lartë të shërbimit, të akomodimit, por njëkohësisht edhe një eksperiencë unike sa i takon kulinarisë. Mylome Luxury Resort është një resort i cili është prej 3 vitesh tani më në treg, por duke qenë se 2 vitet që lan pas kanë qenë disi të vështirë për shkak të pandemisë së COVID-19, mund të themi me plot gojë që ky ndoshta mund të jetë viti i parë që Mylome Luxury Resort mund të prezantohet densisht përpara çdo pushuesi dhe për të treguar se është një nga resortet më elitar të kësaj zone dhe jo vetëm. Një resort me 5 yje, ku secili nga yjet i përket nga një shërbimi të caktuar që Mylome ofron për pushuesit, duke nisur nga akomodimi në të gjitha dhomat të cilat ndodhen në godinën qendrore. Dhomat të cilat janë gjithashtu të bollshme, pasi secila prej tyre është e projektuar për të akomoduar një familje të tërë, në mënyrë që secili prej jush të ketë të gjithë hapësirën e nevojshme me kushtet më bashkohore të mundshme, duke mos u munguar as edhe një orendi apo shërbim për të gjithë ata që pushojnë së bashku me familjen. E me njëherë më pas, pasi të keni shijuar ndonjë nga dhomat e Mylome Luxury Resort, të cilat mbeten në dorën tuaj në rast se do doni të pushoni në katet e para apo do katet e sipërme të këtij resorti, në të cilat do të keni mundësinë që të shijoni dhe disa pishina individuale që ndodhen pikërisht aty në zonën e balkonit tuaj, pishinat infinit, ku do të keni mundësinë që të shijoni jo vetëm pamjen fantastike të mesdheut, por njëkohësisht edhe luksin për të cilin Mylome Luxury Resort premton që i ofron secilit prej pushuesve. E më njëherë më pas do të keni mundësinë që të shijoni kështu një eksperiencë unike sa i takon kulinarisë. Dhe them një eksperiencë unike për shkak sepse Mylome nuk premton të sjell vetëm cilësinë më të lartë të ushqimit të kuzhinës otomane, por njëkohësisht do t'ju bëj një udhëtim nëpër botë sa i takon shijeve të ndryshme, të cilat do të keni mundësinë që të përjetoni dhe të provoni pse jo nga shefat e kuzhinës me 5 yje në restorantin kryesor, ku pa diskutim shërbehet në konceptin bufe apo në restorantet me menu a la carte, ku mjafton të rezervoni orarin tuaj të drekës apo të darkës dhe do të jenë gati për t'ju shërbyer me çdo kënaqësi të mundshme për secilën nga zgjedhjet që ju do të preferoni që të konsumoni. I takon kjo menus italiane, asaj tailandeze apo asaj kineze, mbetet në dorën tuaj dhe shefat e kuzhinës janë në dispozicion për ta realizuar dhe për ta sjellë atë më së miri përpara jush. E më njëherë më pas do të keni mundësinë që të shijoni një lob i cili pret dhe është vendi ideal për të konsumuar kafet e mëngjesit apo kafet e pasdites, apo thjesht të dilni në verandë dhe të shijoni pamjen fantastike, jo vetëm të pishinës, por njëkohësisht edhe të detit, pasi është një resort i pozicionuar në vit të parë me detin, ku do të keni mundësinë që të shpenzoni kohën tuaj dhe për të shijuar ujërat e kripur të mesdheut, apo të rrini dhe të shijoni kështu jo vetëm pamjen e pishinave, por edhe të gjithë eksperiencën fantastike që ato ofrojnë në argëtim, por njëkohësisht edhe në relax. Pishinat të cilat ndahen sigurisht në kategori të ndryshme për fëmijë, por edhe për të rritur, për shkak sepse një janë të ndara në kategori të ndryshme për sigurinë e secilit prej jush. Atje do të keni mundësinë që jo vetëm të argëtoheni në lëra të ndryshme apo aktivitete të ndryshme ujore, por njëkohësisht edhe të relaksoheni, pasi stafi do t'ju shërbejë edhe në zonën e jashtme me koktejlin tuaj të preferuar apo ushqimet snack, të cilat do të keni mundësinë që të përjetoni dhe të provoni për gjatë gjithë ditës. Sigurisht nuk mund të lëm pa përmendur asnjë një çast që nga momenti që e shohim në LED rëshicet shumë ngjyrshe, të cilat ju ofrojnë edhe më shumë adrenalinë dhe momente gëzimi për gjatë pushimeve tuaja. Nëse do doni që t'i provoni këto bashkë me fëmijët tuaj, atëherë pa diskutim që do të jetë zgjedhja juaj. Por gjithashtu, këtë të fundit, pra fëmijët, do të keni mundësinë që t'i akomodoni apo t'i lini të sigurt në mini klubin i cili është i dedikuar tërësisht atyre, ku do të kujdeset stafi i profesionistëve që nga momenti që ja u besoni fëmijët tuaj atyre dhe deri në momentin që do të vendosni që t'i merrni sërish ata pranë gjirit tuaj. Në rast se do të ketë orari i mbrëmjes apo ndoshta momenti kur të riktheheni sërish për në Shqipëri, pasi besoj që do të jetë e vështirë që t'i tërhiqni nga atje për shkak të gjithë
të kënaqësisë dhe relaksit që edhe ata vetë marrin pikërisht në këtë zonë. Dhe ndoshta në fund, në mbrëmje, do të keni mundësinë që të shijoni zonat e ndryshme të spas që Mylome Luxury Resort ofron, duke qenë se është një nga resortet që spa në fakt e ka një pikë të fortë të saj. Kjo për shkak jo vetëm të shërbimeve të ndryshme që ofrohen atje, por edhe risive apo ndryshimeve që sjellin në këtë sektor. Por njëkohësisht edhe shërbimeve të ndryshme dhe trajtimeve të ndryshme që do të keni mundësinë që t'i bëni trupit, fytyrës apo trajtimeve estetike për të gjitha zonjushat dhe zonjat të cilat nuk kanë kohë që të merren me veten përgjatë vitit të gjatë dhe të lodhshëm në punë. Edhe kështu në mbrëmje, pasi të keni marrë të gjitha llastimet dhe trajtimet e mundshme nga Mylome Luxury Resort si një trajtim dhe një pushim me 5 yje, do të keni mundësinë që të shijoni organizimet e ndryshme që kryhen në shfaqjet me muzikë live apo festat me muzikë të lartë të çmendura deri në orët e para të mëngjesit për të gjithë të rinj që duan të festojnë në një klub i cili është i pozicionuar buzë Detit. Atje në qetësinë e dallgëve të Detit por njëkohësisht dhe ajrit të freskët, do të keni mundësinë që të festoni deri në mëngjes vonë dhe të shijoni pushimet tuaja si askund tjetër. Sigurisht që sezoni veror premton të jetë shumë i fuqishëm këtë vit dhe madje Mylome Luxury Resort me zipres që të prezantoj veten e ti për parë gjithë pushuesi dhe sigurisht ne nuk mund të rinim pa inspektuar këtë resort në a priori dhe për të sjell ato për parë jush të shpjeguar edhe më shumë në detaje nga vet menageri i përgjithshëm i këtij resorti i cili na ka dhënë një intervistë ekskluzive për Premium Channel në një info tour të organizuar nga Vastur Operator. E kemi pyetur për shumë çka, por mbi të gjitha kemi pyetur se çfarë do të gjejmë këtë sezon veror te Mylome Luxury Resort. Ne juftoj të ndiqni materialin në vijim dhe do të rikthehemi sërish bashkë në studio. Mylome Luxury Resort është një resort që sapo futemi brenda, arrim të dallojmë dhe të nohasim shijen e luksit. E them këtë për shkak sepse është një resort i ri, jo më shumë se 2 vite i ndërtuar, i cili le të themi ende nuk ka lulzuar tamam ashtu sikur se duhet për shkak të pandemisë. Por këtë vit janë bërë më shumë se gati, duke u mobilizuar dhe duke sjell të gjithë shërbimin excellent, duke qenë kështu një nga resortet më të bukur të zonës. Dhe nuk e them këtë unë duke cilësuar si një nga resortet më të bukur të zonës, por për shkak se ky resort ka rrëmbyer një seri çmimesh si një nga resortet me arkitekturën më të veçantë dhe më interesante. Në pamje duket një resort shumë i madh, por në të vërtetë sapo futesh brenda arrin ta kuptosh që ka shumë dritë dhe ka shumë ajër, duke bërë kështu që secili prej jush të ndihet i qetë dhe i relaksuar që sapo futet në hol. Le të mos flasim më pas për dhomat të cilat janë unike, duke pasur një review shumë të mirë nga çdo klient i cili e ka vizituar më herët. Kjo për shkak sepse janë më shumë se 22 dhoma ndër të tjera, të cilat ofrojnë një pamje fantastike të Detit, por njëkohësisht ofrojnë dhe pishinën infinit për të gjithë ata që duan intimitetin brenda në dhomë. Këto dhoma, të cilat ndodhen deri në lartësinë e katit të 7, ofrojnë një pamje unike, duke bërë kështu që secili prej jush të dëshirojë të pushojë në ndonjërin prej këtyre dhomave, por janë vetëm 22 të tilla nga të gjitha dhomat e tjera në total. Por secila prej dhomave pa diskutim që ofron një pamje fantastike, ku secili prej jush do të ketë mundësinë që ta shijojë midis shërbimit excellent dhe mes luksit. Gjithashtu ka një hapësirë të dedikuar edhe për fëmijët, ku secili prej tyre do të ketë hapësirën e vet për të kënaqur edhe për të bërë pushimet edhe më të paharrueshme. Gjithashtu e veçanta qëndron edhe sa të kom pjesës së mbrëmjeve si një nga pjesat më të bukura ku do të keni mundësinë që të shijoni të gjithë organizimet që Mylome Luxury Resort ofron për secilin prej jush, duke shërbyer ushqimin më të mirë. Dhe e them këto për shkak sepse kujdesen që nga momenti që përzgjedhin produktet me të cilat bëhen gatimet edhe më pas nga mënyra se si shërbehen, dhe për ata që nuk duan që ta mbyllin mbrëmjen herët, atëherë ka dy forma se si mund të akomodoheni dhe se si mund të relaksoheni. Në zonën e jashtme ku do të keni mundësinë që të shijoni muzikën live, të pini koktejlin tuaj të preferuar ose ndoshta edhe të kërceni, por për ata që duan ta shijojnë mbrëmjen deri në orët e para të mëngjesit dhe duan të kërcejnë dhe duan adrenalinën, atëherë pa diskutim që do të shkojnë në zonën e dedikuar festave, ku në zonën Harbour do të gjeni mundësinë të shijoni muzikën ashtu sikurse secili prej nesh do ta dëshironte, duke i bërë pushimet e tyre edhe më energjike. Jam e sigurt që mund të flas pafund për këtë resort sepse më dha një impakt shumë të mirë dhe me të drejtë në fakt, për shkak se janë kujdesur deri në detaje për sjell më të mirën e më të mirave, por sigurisht që informacioni nuk do të mungojë asnjëherë për ta u përcjell deri në detaje më së miri atë tek ju. Zoti Mehmet, faleminderit për mikpritjen tek Mylome Luxury Resort. Welcome. Do doja të dija në parentez, çfarë do të sjell Mylome për këtë sezon të ri veror? Mylome do të sjell luksin si një koncept për këtë sezon veror. Kjo do të thotë që secili nga pushuesit do të gjejë gjithçka që i duhet për pushimet e tyre. Pra ushqim shumë të mirë,
pije dhe koktejle fantastike, pishina shumë të mëdha. Very nice swimming pool. We have... Kemi më shumë se 6 pishina në 3 resort të cilët do të mund të zgjidhni bazuar në moshën tuaj, aftësisë për të notuar, dëshirës tuaj nëse doni të argëtoheni, apo thjesht të relaksoheni. Swim and fun. And resting pool. A është I konceptuar Mylome Luxury Resort vetëm për familjarët apo është I përshtatshëm edhe për çiftet? A little bit familiars, but most of them for the couples because Mylome ka një koncept gjithëpërfshirës. Kemi menduar disi më shumë për familjarët, por pa lënë pas dore çiftet. Këtu do të gjeni argëtim për gjatë gjithë ditës me animacione dhe shfaqje të ndryshme, pasi kemi më shumë se 25 ekipe animatorë si për fëmijë, ashtu edhe për të rritur, por edhe për adoleshentët. Sidomos për gjatë mbrëmjeve, ne kemi gjithmonë organizime të ndara në dy ekipe. Për ata që duan të shijojnë muzik live, ne ofrojmë atë, ndërsa për ata që duan pak më shumë zhurmë dhe muzik, ka fest në barin Buz Plazhit deri në orët e para të mëngjesit. Çfarë do të ketë re në këtë sezon veror? Mund të them që çdo gjë do të jetë e re, pasi përgjatë 2 viteve nuk patëm mundësi të ofrojmë asgjë ashtu siç duhet. Prandaj këtë sezon veror duam të bëjmë gjithçka që është e mundur. But this summer we want to do everything for the guest. Ne duam që klientët tanë të jenë të relaksuar, ta shijojnë qëndrimin e tyre këtu dhe të argëtohen. Relax, everything is new. Do donim të kishim një ftesë të hapur nga ju për të gjithë miqtë nga Shqipëria dhe Kosova se përse ata duhet I kalojnë pushimet e tyre tek Mylome. First of all, I like the Kosovo market because më pëlqen shumë tregu kosovar pasi jo vetëm jemi të ngjashëm, por edhe janë popull që e duan argëtimin. Dhe këtu do të kenë mundësi të argëtohen shumë, por edhe të shijojnë plazhin ton fantastik. I know the Kosovan people wants to fun and wants to party, wants to people is near them, contact them. A qëndron hapur Mylome vetëm për sezonin e verës apo është I aksesueshëm për gjatë gjithë vitit? Last year, vjet ne kemi qëndruar hapur vetëm për sezonin e verës, por këtë vit do të qëndrojmë hapur gjatë gjithë vitit. Mylome Luxury Hotel and Resort. I vendosur përgjatë bryqeve të detit mes dhe, ky vend pushimi hirshëm dhe luksos është vetëm 12 km larg nga kalaja e famshme e Alarës. Jemi duke folur për një tjetër perl të çmuar të bregdetit Alanjes në Turqi. Flasim për Mylome Luxury Hotel and Resort. Si thoni, të kaloni pushimet në një dhomë ku askush nuk ka jetuar më parë. Investimi është krejtësisht I ri, prandaj keni të drejtë nëse u tunduat nga pyetja. 90% e dhomave të Mylome Luxury Resort kanë pamje nga deti. Në 453 dhomat e këtij resorti me 5 yje, ju do të mund të gjeni komoditet dhe relax. Dhomat janë të mëdha, me balkone dhe çdo facilitet të nevojshëm për të plotësuar çdo dëshirë tuajën. TV me ekran të shesht, shtretër, komod, higjienë maksimale, parket, telefon me recepcion 24 orë, ajër të kondicionuar, pamjet shlodhëse dhe një mini bar plot me pije për të freskuar, pas temperaturave të larta. Do I bëjnë pushimet tuaja super relaksuese. Dhe për ju që dëshironi të shijoni një suite, mund të keni një të tillë me një të kërcitur të gishtave. Nuk mungojnë sigurisht dhoma standarde, ato familjare dhe superior. Në këtë atmosferë elitare, të jeni të sigurt që do të takoni shije të shkëlqyera sa I përket ushqimit. Ju jeni absolutisht në vendin e duhur për një mëngjes, drek apo dark me varietete të pasura të kuzhinës ndërkombëtare dhe turke, kombinimin perfekt të vakteve të shijshme dhe pamjen unike të mesdheut. Kuzhina turke, italiane ose lindjes largët, cilin do që preferoni, pa tjetër që do të atakoni me pjatat më të mahnitshme që keni provuar do njëherë. Adrenalina pa tjetër që do tjetë kryet kjala e pushimeve tuaja, tenis, ping pong, not, volleyball dhe shumë sportet të tjera po ju presin pranë, Mylome Luxury Hotel and Resort. Parku ujor me 6 rrëfqitse për fëmijë dhe të rritur. I fton të gjithë mysafirët të kalojnë një ditë argëtuese,
Pashtu edhe palestra e cila është e pajisur me të gjitha mjetet e nevojshme për ju që të qëndroni në formë dhe të bëni sport gjatë pushimeve tuaja I ka dyert e hapura. Për shëndetin tuaj të trupit dhe të shpirtit, keni mundësi të provoni banjon turke, sauna, jacuzzi, masazhe apo trajtimet e fytyrës. Të gjitha ofrohen nga profesionistë të fushës dhe janë një magji më vete. Në mbrëmje, ju rekomandojmë të zini pyezën tuaj dhe të shioni shfaqjet e jashtëzakonshme që stafi këtij resorti I ka përzgjedhur me kujdes për ju. Mylome Luxury Hotel and Resort. Zgjedhja e dukur e pushimeve tuaja. Ekskluzivisht nga Vastur Operator. Jemi rikthyer këtu në studio pasi keni ndjekur të gjithë insertin prezantues sa I takon Mylome Luxury Resort, por mendoj që edhe intervista me menaxherin e përgjithshëm të këtij resorti ju ka ndihmuar kështu për të shuar çdo dyshim apo kurioziteti që mund keni pasur në raport me këtë resort me pesë yje të pozicionuar në zonën e Alanjas. Dhe tani nuk ka mbetur gjë tjetër veç se t'ju bëjmë dije të detajet teknike të ofertës, të cilat lidhen me datat e nisjes. Dhe nuk do të kemi një datë nisje, por do të kemi plot 3 të tilla. Do të keni mundësinë që të nisni në datën 21, 25 dhe 28 maj me një tërtejet komod nga Tirana drejt Antaljes një fluturim për vetëm 1 orë e 20 minuta. Dhe do të keni mundësin që të shioni një paket ultra all inclusive për një çmim të reduktuar nga çmimi fillestar për 1.075 euro në vetëm 787 euro për person. Është një ullje e konsiderueshme, besoj do tjetë e vleshme për të gjitha ta që duan të pushojnë së bashku me familjen e tyre dhe besoj që ulljen do të ndjen edhe më tepër në çmimin final, pra është një paket ultra all inclusive ku nuk do duhet paguani asgjë ekstra për veç se çmimit fillestar. Për mos harroni që oferta është e vlefshme vetëm për rezervimet që kryen në datën 10 dhe 11 maj. Ndaj nxitoni të telefononi në 069 70 13 13 1 ose të kontaktoni me çdo agjenci Vasmember në mënyrë që ata të kujdesen për gjithçka sa I takon rezervimit tuaj. Dhe ju nuk do të mbetet gjë tjetër veç se të shijoni pushimet tuaja ultra all inclusive në një resort me 5 yje dhe teje elitar sikurse Mylome Luxury Resort premton për secilin prej jush. Kështu kemi mbërritur në fund me ofertën për ditën e sotme. Sigurisht do të shihemi në episodin e radhës me një tjetër resort dhe një tjetër destinacion për të prezantuar. Deri atëherë, mirupafshim.